Shkojmë tek Angela dhe flasim me të për sa i përket thashë temave të showbizit. Angela, mirëmëngjesi. Wow, ç'është kjo bukurie kështu? Ja, pra jashtë është shi dhe ne kemi zbukuruar studion këtu. Shumë e bukurie e bërë, edhe pse je veshur si koha. E, jam veshur pak. E, po pra, është si shi, po jemi përshtatur. Koha gri, po ti je shumë e bukur i ke dhënë ngjyra kohës. Faleminderit shumë e bukur Ariol, të uroj një ditë të mbar. Mirëmëngjesi dhe juve shikues, mirëmëngjesi. Në fakt Ariola sot kemi lajme, po kemi lajme të ëmbla. Nuk e di pse ky viti 2023 ka filluar shumë ëmbël për Vipatan. Çka ka ndodhur mendon ti me këtë vit? Baklavaja mendoj. A thua, po, dhe ajo mund të jetë. Ja, le ta nisim me lajmin e parë, ku do ja nisim shumë ëmbël. Kemi moderatorën Bora Zemani dhe Donald Vesha. Në fakt, Bora Zemani ditën e dieshme ka pasur ditëlindje dhe Donaldi normale që e ka haruar në Instagramin e tij me një story kur shkruan për ty botën, gëzuar ditëlindjen, shpirt, dhe bashkë me një emoji me zemër të kuqe. Në fakt, mua më bëhet shumë qefi vetëm për diçka, sepse nuk heziton që të shprehin se çfarë marrëdhënie kanë midis njëri tjetrit. Shumë qifti lezeqëm janë, po nuk e disë pëse në portale ishte shkruar Angela, se disa e lezova thoshte, Donaldi e uron borët si që ka uruar për para disa kohësht Trikson. Ua. E lezova ti këto? Më kaloj këshu për që... Unë e përpoqja ta klikoja, ndoshta për të pas një informacion ekstra sot, po nuk më dilte si lajmë, nuk e di. Në fakt edhe unë e lexova, më kaloj këshu si lajmë, por që kujtova, mos janë këto lajmet vetëm për klikime, po nuk e besoj që Donaldi është pak patru që ta uroj si Trikson si bor një soj, por që thash kujt se nuk e di atë histori, po mua nuk më pëlqen që mediat po e fusin vazhdimisht domethën Trikson në këtë histori, ku duket qartë se ajo nuk është më pjesë e kësaj historie, me kohë, gati një vit tani më. Kështu që le të ecim përpara dhe ti duam këta si çift, jo si trio që vazhdon të diskutojë. Ajo trio e famshme, po gjithsesi trio e famshme jo më. Jo më, ka vazhduar jetën e tij, kështu që ti lëm pas Trikson rehat dhe këto dy rehat. Amin. Vazhdojmë me lajmin tjetër, ku do të shkojmë te Big Brother Albania VIP 2. Në fakt, shtëpia më e famshme në Shqipëri, që në natën e sotme është Prime, diskutohet që do të hyjnë dhe dy banorë të rinj. Këto dy banorë të rinj, të para është këngëtare muzikës popullore Valbona Mema, dhe dyti është një emër që është lakuar vitin e kaluar shumë në përmedia, Alfio Rotani, nga ndarja e tij me Fatma Metastanin. Nuk e di, ma janë këto dy emra që do bëhen pjesa po jo, por që si dje se shumë emra janë haluduar. Shumë e vërtet. Unë kam dëgjuar edhe për vajzën e Sabianit, që ishte vjet në Big Brother, kam dëgjuar edhe për Robert Berishën, ose kam lexuar më saktë. Po, është e vërtet. Shtu që të shojmë se si do të jetë kjo histori, me siguri do të ketë personazhe që mund t'i trazojnë pak, le të themi, ujrat brenda në Big Brother. E fikse, këto personazhe të reja që hyn bëjnë pak atë zhurmën, se sjellin frymë të re nga jashtë. E vërtet. Shkojmë te lajmi tjetër ku do të ndalemi përsëri te Big Brother, kësaj radhe te Kristi. Kristi i cili është djali i Robert Alis. Në fakt Robert Alia në një emision televiziv ka theksuar se është shumë krenar për djalin e tij për sjelljen që ai bën, por që nuk i pëlqen fakti që Kevina i është futur në krevatin e tij. Sepse kur një vajzë ta futet me imponim në krevatin e një djali, kur ai nuk do në kokën e djalit është presion psikologjik. Mua më duket sikur e hiperbolizoi pak Roberti, sepse kur Kristi nuk reagoi aqërën, pse duhet ta hiperbolizoi këy nga jashtë, por që varet se si e mendon Roberti, si e ka këtë pjesën e marrëdhënies me djalin e vet ose sa mirë e kupton. Do shara thjesht nuk i pëlqen Kevina sinusa. Si nusa për djalin e vet, edhe ndoshta ka thënë. E kuj dihet, më tha u fut krevat u bë direkt nusja djalit. Po kaq duan shqiptarët. E drejtë Ariola, fiks. E ke thënë. Shkojmë edhe tek lajmi tjetër. Shkojmë te lajmi tjetër, do të shkojmë tek futbollisti shqiptar Eros Gresta dhe partnerja e tij Ajse Labazi. Në fakt në vitin që kaloi e tham që ato postuan në Instagramin e tyre Zoti dhe Zonja Gresta një foto së bashku, por në fakt është e vërtet që ata Ariola janë martuar së bashku. Oh. Si duket Erosi ka propozuar Ajselit, Ajseli kishte postuar dhe një foto në Instagramin e saj me një unas fejese, por gjithashtu ka marrë edhe mbiemrin e saj në mbiemrin e tij në Instagram nga Ajse Labazi e ka bër Ajse Gresta. Vërtet ua. Po, edhe unë u çuditë se thash okay, ai Zoti dhe Zonja Smith që ka Zoti dhe Zonja Gresta. Urimet më të mira për këtë çift që është shumë e bukur, me siguri kanë gjetur veten tek njëri tjetri përderisa kanë bërë edhe hapa kaq të mëdhenj, kështu që presim lajme të tjera kësaj herë që ndoshta mund të vi
vinë me shtimin e familjes, praktikisht. E drejt, ku e dje ndonjë beb në qarkullim. Ose, po s'folim qik për shtazanin, kështu kemi në si etapa, kur fejon, hë kur do martoni, kur martoni, hë kur do bënit parin, kur bëjnë fëmijën e parë, hë kur do bënit parin. Shojmë. Janë këto etapat që vetëm ne shqiptarët i kemi, shquemi për këtë. Shkojmë te lajmi fundit, lajmi fundit për ditën e sotme, do të shkojmë te këngëtarja Tuna dhe te ish bashorti i saj Patrice Berisha. Në fakt, Tuna ka postuar një foto në Instagramin e saj në story dhe shfaq si pakënaqësi ndaj Patrice, sepse ajo shkruan: baba që bën hiking, teksa fëmijët e tij janë të shtruar në spital. Ishte si një thum ndaj Patrice, sepse ishte Tuna në spital bashkë me dy djemë të saj, kurse Patrice si duket nuk ishte në ato momente me Tunën dhe me fëmijët. Unë nuk e di kur Tuna ka kaj shumë pa knajsi ndaj këti Patrice, pse ka zgjedhur për baba të fëmijëve. Gjithsesi, mua nuk më shkruar asnjëherë ideja e një babait papërgjegjshëm, paktën si e kam perceptuar unë. Patrice më është dukur një baba i përgjegjshëm, por nuk e dim se si janë në të vërtetë historitë e brendshme të këtij çifti, kështu që nuk mund t'japim as konkluzione, e më thënë drejtën as vendime nuk mund t'japim përse përket kësaj historie, përveç se të lexojmë ato që shkruajnë nëpër postivet e tyre në rrjetet sociale. E drejtë, varet se kanë marrëdhënie midis njëri tjetrit, por ne kështu nga larg shumë mirë na duken. Mirë na duken me ulje dhe ngritjet e vazhdueshme që e karakterizojnë këtë çift. Angela, besoj se mbyllëm me lajmet? E mbyllëm me lajmet për ditën e sotme. Të përshëndes shumë edhe do të ritakohemi nesër, na e zbukuro dhe nesër ka i shumë ekranin sa na e zbukurove sot. Faleminderit shumë Ajola, të puth shumë dhe shihemi nesër. Shihemi nesër me Angelën, shihemi së bashku vetëm pas pak, shkojmë në pak muzikë, rikthehemi për lajmet e portalit.